Kongresit, ka pas gazetarë që nuk kanë ngrënë dru apo kryeredaktor. Vim tek faza e shkuljes veshit apo përkëdhenjes. A është e pranueshme kjo? Nuk është e pranueshme. Po ta marrim me referencë krahasimore, pra sot problemi më i madh i një kryeministri i dhunës fizike është shkulja veshit. Pra, ka një lloj progresi, progres i errët, negativ, pra, në një farë mënyre, po të marrim referenca krahasuese, nuk ka vend për ishte në siklet Rama, nuk mendoj që ishte në siklet. Rama me investimin e drejt për drejt, duke ndryshuar ligjin për zonat e mbrojtura, ka marrë parasysh që të përfshihet edhe në një fushat elektorale mes dy presidentëve të demokratëve dhe republikanëve, sepse e dinte shumë mirë që duke i dhënë prioritet dhe përparësi dhëndrit familjes Trumpit në këtë investim në Ballkan, vendetin në ishullin e vetëm, i cili pas shumë shekush, mos fundmi dhe në një ishull që kemi, ta bëjmë pabanuar dhe heqim dorë nga një zonë e shkretë. Kroatët kanë 1300 ishuj, grekët kanë 3000 ishuj dhe prapë nuk e kanë luksin që të lënë ishuj të pabanuar. Ne një ishull që kemi, mendoj që jemi shumë vonë që ta kthejmë në një ishull të banuar. Dhe është e vetmja mënyrë në përmjet investimeve të huaj. Dhe që unë po ju marrë një fakt. Në qovë se do shkonin Majorka të Spanjës, me statistikë, 80% e bizneseve dhe investimeve janë të huaja, jo spanjolë. Afro 90% të imobiliareve të reja nuk janë blerë nga spanjolë. Trojet dhe imobiliaret apo hotelet janë të investimeve. Në qovë se do rezervoni, do ju pyesin. Mirë, Kreshnik, nuk besoj se këtu ka njëri... Apo anglesë. Dhe jo, nuk besoj se këtu ka njëri kritika tek investimet e huaja. Nëse kemi diskutuar për projektin e Sazanit dhe faktin që është i përfshirë dhëndri Trumpit e kemi ngritur si diskutim nëse Rama po e bën këtë për të marrë mbështetje ndërkombëtare. Nëse Trump vjen si president nesër. Dëgjoj, po shfrytëzohet një ignorancë popullore për t'i thënë njerëzve që po falet Sazani. Një investim i huaj nuk konsiderohet që po shet territorin tënd. Të gjitha vendet e zhvilluara zhvillohen vetëm në përmjet investimeve të huaj. Okay. Dhëndri Trumpit nuk do e marri ishullin kratë të qojnë Amerikë. Po, po. Ishullin do ngellet aty ku është dhe është tokë shqiptarë. Në këtë rast Kreshniku është kundër Kreshnikut. Është papranueshme. Pse është kundër Kreshnikut? Ja një sekond. Po sepse kur fritet bën i madh, ka qendrim komplet kundër Kreshnikut. Thotë, po, atë duan grekët, do marrin në kratë, marrin atje. Po e perifrazoj tani unë. Okej, okej. Pra, është e njëjta gjë. Është fikse është e njëjta. Është e njëjta gjë. Pra, analizë. Disa standarde, ke parasysh? Në këtë rast nuk e merr njerin në krah, në rastin tjetër e marrin krah. Arian, kanë pretendime territoriale për helenizimin e Himarës, kanë dhe për Vorio-Epirin, i cili do të tëtë e piri verior. Në këtë ras, jeti duke i fryrë, jeti duke bërë këtë që sa po the pra, për Sazanin. Janë duke përfituar të nga ignoranca, jeti duke bërë të një të gjë. Sa Amerikanë kanë pretendime territoriale në Shqipëri. Jënë rabat e sen Amerikanë. Qëndrim kretë të kishën.